Ja ku e kemi, mami e ka sërë me vete, sepse nuk e qonë dot në shkollë pa mësusin mbështetës, që kjo është gjithë dëmi që është bërë dhe familje, sepse nuk shkojnë dot në punë, dhe nëzësit kanë gjelë akoma pa marë mësimin. Mësusin mbështetës nuk është emëruar, sepse akoma nuk ka filluar procedura për emërimin, dhe jo më të kemi mësusin mbështetës në shkollë. Po ta nisim si pas ligjit duhet të jetë një mësus për dy fëmijë, të cilën nuk e kemi këtë raport. Kemi një raport ku mësusi është me 5 ose 7 fëmijë, një mësus për 5 ose 7 fëmijë që i bie që disa fëmijë marrin një orë në dy ditë. Në këtë peticion janë të vendoset mësuesi mbështetës sa më shpejt në të gjitha shkollat e vendit, mësuesi mbështetës të jetë me arsim special dhe të kenë prioritet mësuesët special tek shkolla speciale. Ka mungesë stafi ku është një mësues me 10 nxënës. Shkollat speciale të kalojnë në qendra burimore në mënyrë që dhe gjatë verës ato mos u mbyllen, sepse këta fëmijë nuk kanë mund të shkojnë për 3 muaj e gjys, ndërkohë që në momentin që kthehen sërish në shkollë ata kanë bërë regresin e tyre dhe kthehen sërish nga e para. Bashkë me prindërit e tjerë të hidhin firmat, jam mbledhur rreth 500 firma.